41 vjeçaria Helmoj Veten me fostoksim pas vitit të ri shoqërohet në polici bashkëshorti. Shoqëruar në policinë e Durrësit bashkëshorti 41 vjeçares Bedrie Loka që Helmoj Veten me fostoksim pas vitit të ri. Ka dyshime se Xhema Loka ka shtyr gruan e tij drejt vetvrasjes. Ky i fundit jetonte në emigrim në Greqi dhe ishte kthyr në shtëpi në 27 dhjetor së bashku me djalin e tyre të madh për festat e vitit të ri. Çifti ishin prindër të 4 fëmijëve, 3 djemve dhe një vajze dhe dëshmitë tyre kanë qenë kyçe në lidhje me zbardhjen e ngjarjes ku kanë treguar se prindrit kishin konflikte. Bashkëshorti të ndjerës kishte fshehur edhe dy telefonat e tij në banesa të ndryshme, ndërsa policia i ka gjetur edhe një pistolet. Xhema Loka në dëshminë e dhënë për policinë u shprehur se gruaja e tij ka patur stres dhe ankth kohët e fundit. Sipas tij bashkëshortja Bedrie Loka mund ta ketë kryer aktin e vetvrasjes pasi rreth një vit më parë persona të pa identifikuar i kanë hapur një adresë në rrjetin social TikTok me emrin e saj, ngjarje për të cilën viktima kishte bërë edhe një kallëzim penal. Xhema Loka ka deklaruar se një natë para ngjarjes së shoqja ka qenë në rregull dhe s'ka patur shqetësime. Ai ka treguar se e kanë kaluar mbrëmjen në rregull duke festuar vitin e ri, por sipas tij prej kohësh gruaja kishte shfaqur shqetësime pasi nuk përballonte dot foto denigruese ndaj saj të publikuara në TikTok. Xhema Loka ka dëshmuar se mëngjesin e 2 janarit është çuar dhe ka parë bashkëshorten të shtrirë për tokë tek dhoma e ndenjes në mes të shtëpisë. Me automjetin e vllajt të tij e ka transportuar në urgjencën e spitalit rajonal Durrës, ku mjekët i kanë komunikuar se ajo kishte konsumuar fostoksin. Më pas e ka nisur me ambulancë në drejtim të QSUT për mjekim më të specializuar, ku është vendosur në reanimacion, por për shkak të gjendjes së saj të rënduar shëndetësore ka ndruar jetë.